Mirëmëngjes, Sofi, e linja për ty. Mirëmëngjesi për ju dhe për të gjithë shikuesit që janë duke na ndjekur. Po lajmërohemi pikërisht nga stacioni meteorologjik në komunën e Ferizajt, ku do të ndjekim parashikimin e motit për këtë javë. Nga zotri Besim Aliu, të cilin fillimisht e falenderoj dhe e përshëndes. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi për ju dhe shikuesit e televizionit juaj. Është kënaqësi. Zotri Aliu, si do të kemi motin për këtë javë? Po, kjo java e tretë e muajit tetor do të jetë me kushte të ndryshueshme meteorologjike, pasi që vendi ynë do të jetë në ndikimin e këtyre masave të lagshta të ajrit, të cilat ditën e martë parashihet të sjellin rreshje shiu në gjithë territorin e Kosovës. Temperaturat minimale gjatë kësaj jave do të lëvizin nga 0 në vishet të larta malore deri në 8 gradë në vishet të ulta, kurse maksimalet e ditës nga 9 deri në 23 apo diku 24 gradë Celsius. Dita më freskët apo themi më ftoftë të kësaj jave do të jetë dita e martë, ku temperaturat maksimale do të lëvizin nga 8 diku deri në 10 gradë Celsius, kurse dita më e nxehtë kësaj jave do të jetë dita e premte, ku temperaturat maksimale do të lëvizin nga 23 deri në 24 gradë Celsius. Për momentin shtypja atmosferike është 1020 milibar, do të jemi mbi vlerat e normales. Pastaj lagësia relative e ajrit është 80%, dukshmërinë horizontale kemi mbi 10 kilometra, kurse për momentin kemi erë të dobët nga pjesa verilindore. Gjë që gjatë javës do të kemi erë pastaj më të fuqishme, shpesia së cilës do të arrijë nga 1 deri në 19 metra sekond. Ndërtimi i saj nga sot deri në mërkurën do të jetë nga veri lindja dhe veri perëndimi, kurse nga mërkura deri në fund javë ndërtimi i erës do të jetë nga jug perëndimi dhe jug lindja. Mirë, po si do të kemi ndoshta motin më gjerë pak në rajon përgjatë kësa jave për të gjitha të shikuesit që ndoshta vendosin të dalin pak jashtë nga Kosova? Po, në rejon, zësi zakonisht temperaturat do të jenë më të larta, në Maqedoni 26 gradë, 27 dikon maksimalet, në Shqipëri 29 dhe 30 gradë Celsius, kurse në Malzi 28 dhe 29 gradë Celsius. Por që dita e martë nuk parashit vetëm në Kosovë të kemi rreshje shiu, por po thuj se në gjithë rajonin, intensiteti i tyre do të jetë ndryshueshëm, kuptohet nuk do të jetë i njëjtë në gjithë territorin, me që në territorin tonë nuk do të jenë sasitë e njëjta për shkak të orografisë, lartësive mbidetare dhe këto kushte të tjera meteorologjike. Zotri Aliu, faleminderit shumë për parashikimin dhe për të gjitha informacionet sa i përket kësaj jave për motin në Kosovë dhe më gjerë. Patjetër se do takohemi javën tjetër që të sjellim të njëjtat informacione për shikuesit, është kënaqësi. Faleminderit nga ju, punëbar. Atëherë, nga të gjitha këto informacione sa i përket kësaj jave për motin i cili do të mbizotëroj mbi Kosovën dhe më gjerë, unë tani e kaloj linjën këtu në studio për të informuar dhe më gjerë me edicionin informativ dhe të gjitha ato që i kemi përgatitur nga ATV-ja. Mirë, po patjetër shihemi edhe javën e ardhshme, të cilat do të informojmë mbi motin dhe informacionet e tjera. Faleminderit shumë, Sofie. Ndërsa tani të dashur shikues, është koha linjën t'ja kaloj gazetarës sonë Beatrisa Culaj, e cila për momentin gjendet në Prishtinë. Mirëmëngjesi, Bea.